Hajde, fillon, po fillojmë. Ja ku është tentimi i parë i Qëndresës. Hajde. Jo, që ato për duke. Edhe tentimi i dështuar i Adrianës, 1-0 për Qëndresën. Ama qatë shtak? Shohim tentimin e dytë. Jepi që ta bim, hajde. Hajde, gjuj, gjuj, shto se mirë këtë. Një s'pe gjun, që to. Shto me e ma. Tentimi i dytë. Ma Adriana një dhe gjun. Ja, ja, ja. Ti, ja, hajde. Hajde, Qëndresa. Opa. Që që shpjes për tokë, për tokë jesh. Adriana do të përpiqet. Fitore e Qëndresës, shkojmë me thupra tjera. Tash me fitu kjo, do me thonë 2-0 jema, po. Ja ka pa dorë. 2-0 për Qëndresën. Mirë. Leja që aty, leja që aty. A ka gjujta? Po e gjujti. Shohim tentimi i tretë. Gjujta, o ti gjujta. Qëndresë, gjujtë. Tentimi i tretë, Qëndresa. Edhe ka një keni, apet fitojmë, qysh dush, luja dhe vishaj. Opa, që shtash më nësh me fitu, Adrian. Ja, ku është 2-1. 2-1. 2-1. Hajde, hajde, prite, prite ta thej, prite ta thej. 2-1. Ju bre, po këtu e. Tentimi i katërt dhe i parafundit. Ma mirë, sëm 500 herë për Jo, prit, prit. Qëndresa gjuan. Hajde. Shohim tani Adrianën. Ke i shumë për tjetë. 3-1 për Qëndresën që e fiton roundin dhe i fiton pikët. Dhe fitojmë lojën. Dhe e fiton lojën. Bravo, bravo. A bërë kështu? Hajde, gjuj edhe ashtu, gjuj. Ashtu gjuj, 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 gjuj. Ata gjuj kështu. Po, hajde, gjuj, hajde. Gjuj vetë, s'o problem. Ti veç, veç gjuje. Shkojnë publiku. S'ka lidhje, qysh dush atë. Ka po ma po. Përfundoj pra, fitoi ekipi Çako Shpia. Bravo. Shihemi. Ti ishe vlla. Loja e radhës është kjo.